12 skulptura prej rëre janë vendosur në formën e qarkut në plazhin pranë zonës së shkëmbit të Kavajës. Për 3 ditë me radhë, turistë shumë, por jo vetëm, kanë mundur të shohin punimet e 16 artistëve shqiptar dhe të huaj, pjesëmarrës nga Kroacia, Armenia, Kina, Italia, Kosova dhe Shqipëria, kanë vlerësuar pjesëmarrjen në këtë aktivitet të veçantë, por edhe qëndrimin në Durrës. Angelo, një skulptor italian, por edhe akademik në Universitetin e Milanos, thotë se për punimin e tij është frymzuar nga mitologjia. La principessa Leda Colci. Shkoi gjithçka shkëlqyeshëm. Nuk e prisja të gjeja një vend si Durrësi. Kam një fëmijë nga ky qytet, që më siguroi se do të më mirëpresin dhe kështu ndodhi vërtet. Mora këtë ftesë dhe erdha. Zgjodha të përfaqësoj me skulpturën e një princeshe që i përket mitologjisë. Ka punime shumë të bukura këtu. Un kam shëtitur të gjithë Evropën. Kam qenë edhe në Amerikë, ku kam hapur edhe ekspozitën time. I Cinio, se tramudati në Cinio. Por në aktivitet nuk kanë munguar dhe të rinjt, Avni Demiraj nga Kosova dhe 3 studentë nga Kina, shpjegojnë punimet me të cilat u përfaqësuan. Hera e dytë që morëm pjesë në këtë aktivitet, në fakt e hera parë ka qenë në Velipoj, ku kemi pas qasin si artist, si skulptor, të kemi kontaktin me rërën dhe të realizojmë ide tonë në rërë. E ka, si me thonë, pak të kofizume me atë cilin mund të arrish në rërë, po me provojën, besoj që sa ma shumë që bojmë provojë, ka me kanë edhe punë të matë mira. Prima vorta... Hera e parë që vim në Shqipëri, shkoj gjithçka shumë mirë. Jemi përfaqësuar me dy punime. Te i pari jemi mbështetur te filozofia kineze ku e mira dhe e keqja bashkëjetojnë. Punimi tjetër ka në qendër paqen, pa të mundësin të njihnim artist nga vendet ndryshme të botës. Komunikuam, mësuam dhe realizuam punimet në një ditë. Kjo është hera e parë që organizohet një aktiviteti i këtij lloji në Durrës, thotë Indrit Hamiti, organizatori i Seaside Standard, duke shtuar se synimi është ta kthejë në traditë. Në këto përmasa zhvillohet për herë të parë në Durrës. Shpresojmë shumë që ta kthejmë në traditë, me idenë që t'japim një lloj mesazhi për artin dhe për një lloj mbështetje për artistët. Është konceptuar me 12 skulptura të cilat janë vendosur në formën e qarkut me 12 pika që simbolizojnë orën, kohën që shkon përkohshmërinë e përjetimeve, përkohshin edhe të vetë veprave që janë efemere. Me qindra turist kanë ndaluar dhe fotografuar skulptura tërsisht prej rëre, të cilat dal nga dal do të shpërbëhen duke lënë pas një kujtim Breslonës nga plazhi i Durrësit.